Ministria e Diasporas së Republikës së Kosovës, në bashkëpunim me Komunën e Prishtinës, organizojnë koncert spektakular. Pritje madhështore për diasporën në Kosovë. Vijnë për ju artistët të mëdhej, Shyhrete Beluli, Mihri Ebraha, Naima Bazi, Blero, Angelushe Salihu, Engji, Shkumbin Ismaili, Albina Kelmendi, Ansambli Bajramcuri Prishtinës, e ani të gjithë në sheshin Zahir Pajaziti nga ora 22, me 1 gusht 2019 në sheshin Zahir Pajaziti në mbrëmjen e diasporës.